në nivellet e dura, në ato që meriton Polifonia Labe, dhe edhe sot janë mbledhur bëjnë të njëjtin gjë. Ato që kanë bërë më mirë, po përpiqen që ta trashëgojnë të brezat në tutje. Nuk duhet të gjithë ne që vim nga një trev apo vim nga një vend i caktuar, pavarësisht se nga vim nuk duhet të harrojmë asnjëherë atë që nga vim. Jam i bindur që ta kanë akoma shumë për të dhënë, sepse e kanë në gjak, e kanë në gen, deri në moshën sa të jenë, sa të jetojnë, do ta bëjnë këtë gjë. Dhe shpresojmë që edhe brezat që po vinë mbas tyre të bëjnë të njëjtën gjë. Që ajo që thash pak më parë, e mira nuk duhet të shuhet kurrë, por duhet të ketë një vazhdimsi. Keni projekte bashkë me djemt tjerë të Veçdanishtit për të investuar në fshat, për ta bërë ambientet dhe jetën më të lehtë, duke investuar në infrastrukturë për fshatin tuaj? Projektet kanë qenë gjithmonë në diskutim, por fshati jonë shquhet për atë qetësinë e dur. Nuk varet çdo gjë nga ne gjithmonë kemi qenë dhe jemi që fshatrat tanë të ripërtërihen apo do t'i rikthehen asaj jetës së tyre kulturore apo jetës së mirë, por jo gjithçka varet nga ne. Kemi edhe struktura të tjera të cilat duhet të përkushtojnë vëmendjen e duhur që fshatrat caktuar apo projektet caktuara të destinohen atje ku duhet dhe bashkërisht të bëjmë çdo gjë më mirë se sa është. Më vjen keq për ty, ja prandaj pas të mora, do jemi gjithmonë unë maliti bora. Në blun e thellë të detit, kënga polifonike duket sikur shtrihet me dallë. Është ka dërguar hëna apo djeli, pa më thoj të lutem sa yje ka qeli. Në jendonja ëngjëll udhën ke lajfitur, apo sjell me lemi zemrës së goditur. E këta djemë të grupit polifonik të fshatit Veçdanisht ja kanë thurur me vargje halleve, derteve, gëzinëve, ashtu si këndohet në këto maja malesh, me zërin e ëmbël të kalë. Të shtatë ngjyrat e yllë berit, au thaftë ajo degë, ja u thaftë dhe ja u thaftë ajo degë. Edhe ti jesh larg vendlindjes dhe gurve të tokës tënde, zëri i kalos, kthesa e nebillt, hedhja e yzedinit, të ngjallin imazhet e kodrave, luginave, dhe isoja e fuatit, e lushit, e canes, e nelos, duken si malet përreth që mbrojnë këtë kresht nga erat dhe fortunat. Po tha gurët e avisë më të, dalë putha dhe portën, o muret ku pi vasisë.